Julius Paschendes für Zemel Zisch. Sono venuto tra voi per adempiere la mia missione. Erga Messio che ti conduce in missione di Pino, se passato sia apostolo di Pietro e la Sciobin e Crisis Universale. Për të dëshmuar besimtarëve ka shumë të sprovuar solidaritetin e bashkëvëllezërve të tyre të të njëjtit besim të shpëndar kudo në përbot. Sono venuto tra voi per esprimere la mia stima per... Kam ardhur mes jush për të shprehur respektin tim vëllezërorëve dhe bashkësive të ndryshme fetare që jetojnë këtu për shekuj. Bashkësia krishtere ortodokse dhe bashkësia musliman, të cilave i drejtojmë një përshëndetje të përzemt. Kam ardhur për të shfaqur çdo shqiptari admirimin dhe mbështetjen time në këtë periudhë delikate të shëndrimit historik dhe të ripërtëritjes aq të dëshëruar shoqërore dhe shpirtërore. La libertà, quando essa è correttamente... Gioia, col perdono, ashtu si duhet, nuk trembet shregullimit shoqëror. La fede sincera... Pesimi qintet, me të vërtet, nuk i përçan njerëzit, por i bashkon, e një pëse me veqëri të ndryshme. Niente come la fede ci ricorda... Asgjë më tepër se sa feja na kujton se në qoftë se kemi të gjithë një krijues të vetëm, jemi edhe të gjithë vëllezër. Liria fetare është kushtimi i kushtjellë kundër totalitarizmit dhe një kontribut vendimtar për vëllezërimin njerëzor. Shqipëri, qëndroni në lartësinë e kësaj sfide historike. Unë dhe që ke përpara nuk është as pak e lehtë, ende ka plagë të pambyllura. E kaluara në të shërbej si mësim, për kur të mos shtynë në hakmarë, se të një është koha për të shikuar në besim të ardhmen. Shumë madhe është detyra që të pretë, së cilës në Shqipëri. Për pjekjes për në këmbjën ekonomike, nëse e nevojshme për të siguruar të gjithë dhe punën, në qka është më domosdoshme për të jetuar në dignitet, i bashkohet shqetësimi për përforcimin e demokracisë të ndë të ne. La tua giovane demokracia, a questa rinnovata giovinezza dell'Albania, kësaj ripërtëriti e rinore të Shqipëris, kisha nuk do t'i kërcejë në dhjumë në sajë. L'uomo e di, në rinë dhe zote nuk i kundërvinë në njëri tjetëri, për kundërzi, dhe ju ka një kënëri shumë të madhe për Krisht, sepse është krijes e bërë në gjashmëri me Zotin. Altissima, proprio in quanto creatura fatta a imagine di Dio, popolo di Albania. Popolo i Shqipëris, dhe të ndrisë hapat e tu dashuria për familjen, shpirti i vëllazërimit, mikpritja ndaj të huajit dhe virtytet dalluese të njerëzve të tu, virtyte që përbëjnë thesarin e çmuar të traditës shekullore shqiptare. Feja e besimtarëve tu në një zotë të vetëm, le të ushqejmë guximin tëndë, e së bashku t'i përkushtohen dhe t'i shërbejmë drejtësis dhe paqes. Vëllezër e motra shqiptare,
Forte dașu! Zotie ruait at form tulai. Zotie ruait populi shiptar von bar boten. Ne ome te zotit ju per qafoj te ju bekoj te gjivoj. Ne urojim me gjiv zeme, gjiv te mira. Shejtnia juj, vizita që ju sot po i bani atë dhe uton, rivendosja e hierarkisë së kishës katolike, fjala e juj a me latnore bej dhe bijave të ti, dishmon qartas dashnin e posaqme që ju nini për ta. Tu e fëndëru e për një, për nërin dhe hirin që nga dha për të pas, për misafir të shumë, për të parën herën në historin tonë komtare, zavendësin e Krishtit mi tokë, në personin të ujë, për vujtënisht ju kërkoj bekimin të ujë apostolik, për veri, për malë popullin shqiptar, për uhesat tonë, për meshtar regulltar e regulltare, e të gjithë bashkë avdetarët tonë, kush do të gjinën në përbut. Rënof Papa! Mira, mira o papo.